Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, në radhën e personaliteteve historike që tashmë ju e dini që i kemi marrë në analizë dhe në bashkëbisedim për 3 muaj, i vjen sot për radha një personaliteti tjetër të njohur, të jetës politike shqiptare të gjysmës parë të shekullit kaluar. Është fjala këtë herë për Mustafa Krujën. Një nga njerëzit që ka patur ngritjet dhe uljet e tij në jetën politike, që në momentet caktuara të historisë shqiptare ka qenë personazh kryesor i zhvillimeve politike, por që si shumë personalitete të historisë shqiptare, gjatë viteve që kanë kaluar, në mënyrë të veçantë në kohën e regjimit komunist, ka qenë i anatemuar, por jetoi edhe nuk është parë, nuk është studiuar si personalitet historik si shumë të tjerë. Biseda që do zhvillojmë sot me nipin e Mustafa Krujës, Eugjen Krujën, që e kam përballë, do t'jetë një përpjekje për të ndriçuar jetën e këtij personaliteti historik, dhe që shpresojmë që teleshikuesit do të mund të gjejnë elemente të reja për ta ndriçuar këtë figurë në të gjitha dimensionet e tij. Zotë Eugjen, mi se ke ardhur në emisionin tonë. Shumë faleminderit për ftesën. Dhe shpresojmë që të kemi një bisedë interesante edhe për publikun. Patjetër do kemi, sepse figurat historike shqiptare, siç edhe e përmenda, jo gjithnjë kanë qenë ndriçuar ashtu siç duhet, siç thash, në kompleksitetin e tyre, dhe përjedhoj, detyra jon, përmes tyre emisioneve është që të përpiqemi, që të kontribuojmë që ato të zënë vendin që meritojnë në kujtesën historike të shqiptarëve, dhe në mënyrë të veçantë në kujtesën historike të brezave të rinj, të cilët nuk e njohin historinë ashtu si duhet ta njohin, për shumë arsye për cilat ne e kemi të pamundur që të flasim sot këtu, por që është një fakt i njohur që historia sot në përcjelljen e ngjarjeve të saj tek brezat e rinj vuan. Është e mangët, prandaj edhe neve përpiqemi të kontribuojmë edhe përmes këtij emisioni dhe kësaj bisede që do të zhvillojmë bashkë. Tani, më mirë se ju, askush nuk mund të di, dhe teleshikuesi është i interesuar të di, diçka për origjinën e familjes Merlika. Po, origjina e familjes Merlika është nga Kurbini. Nga Kurbini ka ardhur i pari i familjes, që quhej Mera Ilikës. Po? Mera Ilikës. Dhe nga ky bashkimi i këtyre dy emrave ka përcaktuar mbiemrin Merlika. Mustafaj është brezi i katërt i familjes, dhe ka lindur me 15 mars 1887, por data e lindjes nuk është shumë e saktë, sepse regjistrat e asaj kohë ishin shumë të mangëta në këtë drejtim. Dhe këtë datë e ka përcaktuar vetë ai kur u rrit, në bazë të dëshmive të ndryshme të njerëzve dhe ngjarjeve të asaj kohë, dhe ka përcaktuar këtë datë. Në këtë kohë, pra, jemi në një moshë të re, ka tregus të qartë
që kur Mustafa Kruja filloi të meret me aktivitet kombëtar, ka tregues të qartë të dokumentuar aq sa mund të ketë? Ka. Ka tregues të qartë, janë dokumentat, shkrimet e tij në gazetat turke me pseudonimin Asim Cenan, janë artikuj të tij, janë letra të tij, si me personalitete të Shqipëris, ashtu është edhe një letër që e ka bërë shumë të njohur, drejtuar një shkrimtari turk, shumë të njohur në Turqi, Kurdit Suleiman Nazifi, i cili kishte filluar të shkruan një cikl artikuish me titull Shqiptarët, në të cilin, pare, si mas mendimit të ti, mundohesh të paraqiste mos mirë njohjen e Shqiptarve kundrejt perandorisë turke. Dhe këta e lidhte me kërkesat e fundit të Shqiptarve në atë kohë, në atë periud, flasim për vitet 1908-1909. Për kërkesat e Shqiptarve për shkollat Shqipe, për shkronjat Shqipe në alfabetin Shqiptar, që duhet ishin shkronjat latine, dhe ndjesit kombëtare. Ka qenë pjesë e vendimarjes historike të shpalljes pavarësisë. Po. Te dokumentat e dëshmojnë këtë. Pyetja që kam unë, dhe që ju besoj se do të na e ndriçoni akoma mirë, është Mustafai u gjend aty rastësisht, ishte fal kapriçjove dhe kombinacioneve që shpesh sjellin rrethanat historike, apo ishte një përfundim logjik i aktivitetit të tij adetar që e çoi në Vlorë dhe të jetë në prezent në aktin e madh historik të pavarësisë. Si mendoni ju? Si e... Jo, është një që rrjedhim logjik i gjithë aktivitetit të tij, veprimtarisë të tij, që kur u kthye nga Stambolli, sepse ai në 1910-ën kur mbaroi shkollën mylkien, i diplomuar në shkenca shoqërore edhe politike, nuk pranoi të ndiqte rrugën që ndiqtin të gjithë të tjerët dhe që ishte ajo e karrierës politike ose karrierës administrative në Perandorinë Osmane, por pranoi një sugjerimin e një shoku të tij për të bërë arsimtar në gjimnazin e Durrësit. Dhe u kthye në Shqipëri. U kthye në Shqipëri dhe vazhdoi veprimtarinë e tij. Edhe njëkohësisht jepte mësimet e matematikës dhe të gjuhës turke në gjimnazin e Durrësit. Aty u lidh me personalitetet të njohura të asaj kohë, si që ishte Domni Kollkaçori, Abdi Toptani e të tjerë. Dhe vazhdoi këtë veprimtari deri në vitin 1912. Nga vitin 1910 deri në vitin 1912. Në 1912 erdhi një urdhër nga Hasan Riza Pasha që të përjashtohej nga mësimdhënia në gjimnazin e Durrësit. Sepse sipas një urdhri nga Stambolli, ai kishte dhënë mësime shqipe në gjimnazin e Durrësit. Dhe për këtë arsye e pezulluan, por ai ndërkaq kishte filluar përgatitjet për krenëritjen e Shqipërisë mesme. Dhe në vendimin e përfundimtar, domethënë të krenëritjes, Avdi Toptani u caktua kryetari i saj dhe Mustafa Kruja u caktua sekretari i përgjithshëm, i ngarkuar me detyrën e lidhjeve me Mirditën dhe me pjesë të tjera.
Pra, Mustafa Kruja ka patur një aktivitet të dukshëm adhetar që e qoj në mënyrë të natyrshme në pjesmarin e ti në kuvëndin komtar të Vlorës. Oh. Dhe, ne, dhe është fotografia ku ai është i ullur për bri Ismail Qemalit në këtë fotografi që kemi këtu në ekran për bri Ismail Qemalit që tregon që ka qenë njëri që ka pas një vënd të merituar në atë kohë se të ulesh për bri Ismail Qemalit, kryetarit të qeveris dhe nismëtarit të lëvizjes për shpallin e pavarësis, pa tjetër që ka qenë një merit, nuk ka qenë rastësi, aq më tepër që si pas dëshmive, është emëruar edhe si kryesekretar i qeverisë së Vlorës, dhe ka ekziston dhe dokumenti që ka është marrë vendim për këtë pozicion të Mustafa Krujës në atë kohë. Pra, është e qartë që Mustafa Kruja ka qenë një nga pjesëmarrësit aktiv të aktit të madh të shpalljes pavarësisë kombëtare. Cila ishte arsyeja, si pas mendimit tuaj, që Mustafa Kruja u prish marrëdhëniet e tij me Esat Pashën, u përkeqësuan? Kur u shpall pavarësia, ai u caktua si nën prefekti i parë i Vlorës. Pra ishte administratori i parë i një institucioni të shtetit të parë shqiptar, administratori vendor i parë. Pastaj, mas tre muajsh, Ismail Qemali e thiri në kryesinë e Këshillit të Ministrave si kryesekretar. Por në kështu kaluan muajt që nga nëndori i 1912-ës deri në pranverën e 1913-ës. Në pranverën e 1913-ës, me dorëzimin e Shkodrës, Malit të Zi, nga Esat Pasha Toptani, diçka ndryshoi, filloi të ndryshoi kundrejt qeverisë së Vlorës. Në Tiranë, në Durrës, filluan të shfaqen paknaqësi edhe protesta ndaj qeverisë së Vlorës. Atëherë, Ismail Qemali e caktoi Dom Nikol Kaqorrin, Avdi Toptanin, edhe Mustafa Krujën, që të shkonin në Tiranë dhe të bisedonin me Esat Pashën për këto probleme që kishin lindur në mjet qeverisë së Vlorës, edhe një pjesë të Tiranës. Ata shkuan, biseduan ditën e parë me Esat Pashën, nuk arritën asnjë lloj marrëveshje dot me ta, edhe qëndruan atje, sepse të nesërmen erdhën Ahmet Zogolli me një pari të Dibrës edhe të Matit, edhe kanë pas 3 ditë bisedime në rreth gjendjes shqiptare, edhe se mënyrave se si mund të përmirësohej kjo gjendje. Në ato ditë, Mustafa ka pas edhe një takim me Esat Pasha Toptanin, vetëm për vetëm me ta, në të cilin Esat Pasha i ka konfiduar ati se ai ishte i mendimit që malësit e mbi Shkodrës që ishin katolike, më mirë të jepishin Malit të Zi, sepse ishin një nga tres për shtetin shqiptar. Esati? Kjo, Esati. Kjo është arsyeja kryesore që ata u prishin, sepse Mustafaj nuk ja fali kur këtë. Këtë mendim që kishte Esat Pasha. Ky argument që ju sillni, ky fakt, është një element i ri që dëshmon se edhe dorëzimi i Shkodrës nga Esat Pasha Toptani tek Malazezët në prill të vitit 1913 nuk ka qenë i rastit. Pra, nuk ka qenë për shkak të atyre rrethanave që Esat Pasha është munduar të justifikoj dorëzimin e Shkodrës.
por pas ka qenë një pjesë dhe veprim i programit politik për sa ju thoni që Esat Pasha donte që edhe malësit e Shkodrës t'ja jepte malit zi. Jam korekt kështu me këtë fakt? De këtu janë dy gjera. Ky është mendimi që ai ka pas dhe që ja ka konfiduar Mustafa Krujës. Por përsa i përket dorëzimit të Shkodrës, nuk besoj që të ketë pas në një problem tjetër, veç faktit që Shkodra ishte në gjendje urie. Edhe nuk mund të mbajme. Ishte, aty nuk ka në një hilet e Esat Pashës. Ju keni këtë pikpamje? Po, përsa i përket dorëzimit, ka qenë taman ashtu si që të thonë, si që ka thënë Esati dhe që ka thënë dhe të tjerë. Tahir Kolgjini, Ilir Ekonomi. Ka një mendim tjetër më të mbështetur se autorët që ju përmendët, sepse janë dokumenta shumë të qarta historike që vërtetojnë që Esat Pasha e dorëzoi Shkodrën pas disa bisedimesh të fshehta që ka bërë me princin Danilo, trashëgimtarin e fronit të Malit të Zi në atë kohë. Dokumentat janë shumë të qarta. Dhe unë prandaj ju dëgjova me vëmendje, sepse nëse është e sakt ajo që ju përmendët, që e thot Mustafa Kruja, që Esat Pasha i ka thënë që duhet të dorëzojmë malësitë e Shkodrës, Malit të Zi, t'ja japim, është kështu apo jo? Po. Atëre, ky është një argument më tepër që vërteton që Esat Pasha dorëzimin e Shkodrës nuk e bëri për shkak të urisë, po e bëri për shkak të marrëveshjes. Jo, janë shumë të qarta këto. Avokatët, unë nuk dua që ju të bëheni avokat i këtij qëndrimi të Esat Pashës, por janë shumë të qarta dokumentat, sepse malazezët i premtuan Esat Pashës për kundrejt dorëzimit të Shkodrës, i premtuan mbështetje për të bërë sundimtari Shqipërisë. Kongresin e Durrësit, si që e dini dhe juve, Mustafa Kruja ka marrë pjesë, është zgjedhur antari qeverisë së Turhan Pashës, që doli nga ky kongres, por njëkohësisht e antar i delegacionit të qeverisë së Durrësit që shkoi në konferencën e paqes të Parisit në vitin 1919. Në mendimin tuaj, kjo veprimtarie Mustafa Krujës në këtë kohë ishte pjesë e një veprimi politik të qartë, të ndërgjegjshëm, apo këtu ka qenë më tepër një organizim, si që ka dhe të dhëna, një organizim i qeverisë italiane për të ndërtuar një strukturë shqiptare për të quar në konferencën e paqes të Parisit, por gjithnjë për të mbështetur interesat italiane në Shqipëri. Si me ndoni juve? Jo. Çfarë thot Mustafaj? Jo, unë nuk mendoj që është ashtu dhe duke lexuar ato që ka shkruar Mustafaj, edhe veprimtarinë e tij në Paris në atë kohë, do të thotë për 5 muaj që ka qëndruar nga shkurti deri në qershor, ku ai ka qenë sekretar i delegacionit dhe të gjitha dokumentat që janë paraqit kryesisë së konferencës janë shkruar për dorës ti edhe të Gjigura Kuqit. Dhe aty ka disa dokumenta që janë shumë të qarta, si që është qeshja e Vlorës, në të cilën ata dërgata shqiptare bërë një protest kundra Wilsonit, i cili i kishte
shkruar, propozuar që Vlora me hinterlandin e vet të jepe i Italis. Dhe njëkosisht edhe është një tjetër dokument, protest kundra ka patur një numur protestash, letrash në atë kohë në emër të delegacionit të shqiptarëve në konferencën e paqes. Dhe këto vërtetojnë se veprimtaria e atij delegacioni ka qenë thellësisht adetare dhe nuk ka pas asnjë qëllim që të mbështesë Italinë. Padyshim, në tërësinë e vet, veprimtaria e delegacionit shqiptar të qeverisë së Durrësit, që nga shkurti i 1919-s dhe deri në fund, patjetër që ka qenë një veprimtari adetare në prisje, në mbrojtje të interesave kombëtare, kundër coptimit të Shqipërisë që aty u përvigjua në disa variante dhe të gjithë ishin kundër, por këto janë fakte historike dhe do t'i themi ashtu siç janë dhe të dokumentuara. Por delegacioni shqiptar në konferencën e paqes të Parisit u nda më dysh për çështjen e orientimit, sepse aty u diskutua që Shqipëria është në gjendje të vetë qeverisej apo Shqipëria do të bëhej një vend e cila do të qëndronte nën mandatin e një fuqie të madhe. Dhe ky debat është bërë në nivelet më të larta të konferencës së paqes së Parisit. Është diskutuar midis katërshes së madhe, amerikanëve, britanikëve, francezëve dhe italianëve. Dhe këtu, kjo ndarje, kjo përplasje për fatin e Shqipërisë u reflektua edhe të delegacioni shqiptar, i cili nuk donte, padyshim që nuk donte, ishte për pavarësinë e plot të Shqipërisë. Por në momentet që u gjykua, në atë kohë, në gjyrin e delegacionit shqiptar, pati dy tendenca, dy rryma. Njëra ishte rryma pro-italiane, që Shqipëria të vendosej nën protektoratin italian, dhe tjetra ishte rryma pro-amerikane, që Shqipëria të vendosej nën protektoratin amerikan. Në rrymën pro-italiane, ishte edhe vetë kryeministri Turan Pasha, ishte edhe Luigi Bumçi, ishte edhe Luigi Gurakuqi, ishte dhe Mustafa Kruja. Nga ana tjetër, ishte doktor Mial Turtulli, ishte Mehmet Konica si ministri jashtëm i qeverisë Durrësit, por thuhet që ka qenë edhe Mitat Frashëri i orientuar në këtë linjë. Pra, këtu kemi të bëjmë me tendenca, nuk kemi të bëjmë me akte që të mos përdorim atë termin tepër të përfolur, nuk kemi të bëjmë me akte tradhtie, kemi të bëjmë me akt si mendonin në atë kohë për të mirën e Shqipërisë. Por kjo nuk do të thotë që italianët nuk punonin që të bënin për vete antarë të delegacionit shqiptar, ata punonin shumë dhe kishin kontakte të ngushta. Dhe e ushqyen këtë tendencë pro-italiane në gjirin e delegacionit. Por pun t'i prishin pasaja, i prishin e sapet, i prishin edhe marveshja Titon i Venizelos, për shumë, që ishte një goditje për vetë delegacionit shqiptar dhe për mendimet që ata kishin për të orientuar nga Italia. Pra, me pak fjalë, dua t'ju them, si mendoni juve, kishte një, ose më mirë, a është këtu, fillimi i një orientimi që do vi duke u konsoliduar pro italian i Mustafa Krujës? Jo. Jo? Jo, për mua nuk është ashtu. Po?
dhe desha të sqaroj se ndarja e mërgatës në dy, e delegacionit në dy pjesë u bë mbas një diskutimi brenda delegacionit, kur ata Mehmet Konica edhe Mjalt Turdhulli propozuan që t'i kërkonin Amerikës protektoratin, të tjerët që ishin aty, që ishin më realist edhe e shihnin më me kam në tokë gjendjen, i thanë që kjo gjë është pamundur, sepse Amerika nuk merë, ja ka kërkuar Turqia të bëj protektorat i saj, edhe nuk e ka pranuar, dhe aq më pak do t'a pranoj për Shqipërinë. Por kjo gjë do të bëj që Amerika të na detyroj, të na hedhin në prerin e Italisë. Dhe ashtu ndodhi. Përgjigja që dha Wilsoni për kërkesës Mehmet Konicës edhe Mjalt Turdhullit që juve mund bëjni protektorat i Italisë. Kundra këtij mendimit të Wilsonit, ka shkruajtur Mustafa Kruja një kundra mandatës italiane. Është një dokument në bleun e parë. Kundra mandatës italiane. Dhe nuk është e vërtet që ata kërkonin mandatën italiane. Dhe nuk e kanë dashkur. Nuk e kanë dashkur. Ja, në mes dy zgjedhjeve, aty ka pasin debat që është i dokumentuar. Po, është i dokumentuar edhe fakti që mendimi i tyre ishte se kjo kërkesë që i bëhesh Amerikës ishte e kotë, se ishte e pamundur, e pa realizushme. Fakti është që kur shkoj Wilson në Amerikë, të gjitha vendimet që kishte marrë, ja skartoj Senati Amerikan. Ne, kjo është një çështje tjetër. Nuk ka të bëj me ato vendime, ka të bëj me krijimin e lidhjes së kombeve, ka të bëj me traktatin e paqes me Gjermaninë, etj. Po jo, për këto çështje shqiptare, se çfarë vendosi Ulsoni për Shqipërinë, dihet fare mirë pas janarit 1920, se ai është që e shptoi Shqipërinë nga coptimi. Vendimi i tij, se po të mos ishin ato qëndrime të Ulsonit, në atë kohë, Shqipëria do ishte coptuar plotësisht midis tre fqinjive të saj. Janë vendime shumë qarta. Është memorandumi i 14 janarit i vitit 1920 i Lloyd Georgeit, i Clemenceau-s dhe i kryeministrit italian Francesco Nitti, ai ka qenë që e coptuan Shqipërinë. Po vetëm ndryrja e Wilsonit e shptoi Shqipërinë. Pra, është fakt që Wilsoni ka luajtur rol vendimtar për çështjen shqiptare. Kjo është e vërtet, po është po aq e vërtet edhe që Wilsoni i tha Italisë që mbani ju limanin e Vlorës. Ky është një propozim kompromisi që Wilsoni bëri në prill të vitit 1919 për ta tërhequr Italinë, për ta mbajtur afër, se Italia kundërshtonte, kishte interesat e veta, sepse aty lindi ai problemi që është njohur me emrin çështja e Adriatikut. Pra, kush do të zotronte ishujt e gjithë bregdetit Dalmat? Kush do të arzotronte bregdetin Dalmat? Kush do të zotronte bregun lindor të Adriatikut? Dhe rivaliteti ishte midis Italisë dhe Serbisë, e cila pasaj u bë Jugoslavi. Ky është rivaliteti dhe ata u përpoqën të gjenin një kompromis për t'i kënaqur të dy palët, po aty rivalitetet dhe interesat u përplasën edhe fuqitë më dha për të gjetur një kompromis, herë i bënin qefin njërës palë, herë tjetës palë, dhe më në fund nuk arrit asgjë, derisa shkuam tek vendimi i Wilsonit që u tha, mos u merrni me Shqipërinë, ç'keni për të bërë, për të rregulluar marrëdhëniet apo pazaret midis Italisë dhe Jugosllavisë, ata t'i gjejnë vetë në bisedime direkte midis tyre, por mos u ngatroni me Shqipërinë. Ky është vendimi i tij dhe ky është thonë Shqipërinë. Vendimi i tij, po ndoshta mbas notës që i çoi delegacioni shqiptar i protestës për atë që ai kishte thënë për Italinë. Delegacioni shqiptar në atë kohë nuk është temë e bisedës tonë.
tam më plotësisht kjo delegacioni shqiptar pa tjetër që në janar të vitit 1920 kontriboi, shkruajti letra, bëri kërkesa, protestoi, ashtu sikur se duhet njohim rëndësinë e madhe të Kongresit të Lushnjës, i cili u ngrit si institucion dhe kundërshtoi vendimet e konferencës paqes dhe i dërgoi disa telegrame Wilsonit edhe sekretarit të shtetit të kohës Lansing. Pra, me pak fjalë, nuk e diskutojmë që delegacioni shqiptar në atje ka bërë një punë shumë të rëndësishme. Edhe se undrua delegacioni, në korik 19-ës, u zëvendësua drejtuesit edhe antarët, derisa vim në fillim të vitit 1920. Pra, Mustafa i pas korikut 1919 nuk është më antar i delegacionit. Ja. Pra, dhe a i rikthehet në Shqipëri, apo jo? Po, rikthehet në Shqipëri. Rikthehet në Shqipëri si antar i qeverisë së Durrësit. Shkon me Difrashi. Si antar i qeverisë, po, shkon me Difrashi dhe me Fit Libohova. Tani, vim këtu, kemi një moment tjetër të rëndësishëm që këtu është delikat. Dhe unë e di pikpamjen tuaj. Është Kongresi i Lushnjës. Ka një tezë që unë e besoj që është e argumentuar, që Mustafa Kruja, dhe jo vetëm ai, po dhe disa antarë të tjerë të qeverisë të Durrësit, duke qenë antarë të qeverisë të Durrësit, duke qenë se këshin dalë nga një kongres, kur erdhi puna, dolën këta, kur erdhi puna që u iniciua një kërkesë për të mbajtur një kongres të ri në rrethanat e rrezikut që po kalonte Shqipëria para coptimit, Mustafa Kruja dhe Mifit Libohova u bën kundërshtarët e organizimit të një kongresi të ri, që ishte Kongresi i Lushnjës. Dhe arsyeja kryesore për mendimin tim ishte se këta ishin antar të qeverisë së Durrësit. Pra, ishin në pushtet, ishin në qeveri, dhe këta donin të vazhdonin misionin e qeverisë së Durrësit dhe të përballonin situatat duke qenë qeveria e Durrësit në pushtet. Pra, nuk donin një qeveri tjetër në këto rrethana. Dhe kjo është arsyeja që ata jo vetëm që nuk e kundërshtuan mbajtjen e Kongresit të Lushnjës. Madje, tashi dokumentet janë shkruara e zeza mbi të bardhën, madje ka edhe përpjekje nga ana e Mifit Libohovës që të angazhohen ose u kërkoi italianëve dy batalione që të shkonte kundër Kongresit të Lushnjës. Mustafaj këtu për hitë së vërtetës nuk u bashkua me tendencën e përgjithshme. Mustafaj doli kundër Kongresit të Lushnjës. Dhe jo vetëm ai, për të qenë i hapur. Tashi, në qose më pranoni, atë unë do t'jo thosha që po, ka, po, një, ka një letër prej 30 faqesh që Mustafaj i shkruan atë Paulin Margjokajt dhe në cilit i shpjegon se si ka qenë për origjina e marrëdhënieve të tij në lidhje me Kongresin e Lushnjës. Dhe në atë, me pak fjalë, këto janë të gjitha të shkruajtura, janë në volumin e 4 të kuvend letrash me miqt, që unë ja u kam sjell aty. Po. Dhe Mustafaj thotë kështu, Kongresi i Lushnjës sot është pjesa më e vështirë e jetës time. Po? Dhe pse? Tregon se sikur ai u kthye në Durrës, gjeti një ambient tepër të elektrizuar nga pakënaqësi dhe nga akuzat që bëheshin. Akuzat i bëheshin delegacionit të shqiptar në konferencën e paqes, si nuk ishte i Zoti si mas atyre që ishin në Shqipëri dhe i shikonin gjërat me dylbi nga larg, të siguron të kufit e Shqipërisë. Ndërsa
paknajsit shfaqeshin brenda, sepse qeveria e Durrësit ishte e pafuqishme të merrte vendime, sepse italianët i kishin lënë shumë pak kompetenca. Dihet që italianët nuk doshin që të krijohej qeveria e Durrësit, u shtrënguan se e bën vetë shqiptarët atë punë, dhe ja u kishin kuvizuar shumë kompetencat. Ato ministra që ishin Durrës, praktikisht ishin krejt pafuqishëm. Kjo gjë kishte shkaktuar një pakënaqësi në opinionin publik në Durrës në atë kohë. Në atë kohë lindi edhe Klika, një orientim politik që kryesohej nga Eshref Rashri, që kishte, që donte zëvendësimin e një qeverie, e qeverisë Durrësit me një qeveri tjetër. I këti mendimi, kur erdhi në Shqipëri, Mustafaj, me që u vu zëvendësministri brendshëm në vend të Mehdi Frashërit, filloi të bisedoj me të gjithë. Dhe bisedën e parë e bëri me Eshref Frashërin. Mustafaj kishte arritjet e vetë në bindjen që duhej një kongres tjetër, dhe duhej ndryshuar qeveria. Qeveria duhet ishte më pak e varur nga Italia, edhe të ishte më e pambarur. Për këtë ai bisedoi me një grup shokësh që i erdhën aty, veç bisedës me Eshref Frashërin, me një grup shokësh, edhe vendosën që edhe këta ishin antarë të Klikës të gjithë, ishin gjithë kosovarë. Dhe vendosën që duhet të mbahet një kongres tjetër, që ky kongres duhet të mbahet në prani të qeverisë të përkohshme, që duhet të japi shpjegime për veprimtarinë e saj, dhe më së fundi të kërkoj një qeveri tjetër të cilës të dorëzoj mandatin. Mustafa Kruaja në atë kohë ngarkoheshe me detyrën për të eliminuar rebelizmin që ishte në Shqipërinë e Mesme, e sadizmin që kishte pushtuar Krujën edhe vendet të tjera. Dhe u ngarkua me detyrën që të bindë të qeverinë italiane të mos kundërshtonte kongresin tjetër. Dhe njëkohësisht të bindë të shokët, kolegët e ti të qeverisë përkohshme, të Durrësit, që të jepnin mandatin. Këto kanë qenë marrëveshjet. Mbas tre javësh, kur ai kishte eliminuar esadizmin në Krujë edhe në vendet e tjera, u kthye. Kongresi ishte në marrëveshje, ishte llogaritë që të bëheshin në Krujë. U ndryshua, pas e kishin ndryshuar gjërat. Dhe me që ai nuk pati kohë, që të hynte në biseda me shokët e tij, e konsideroi si një gjest tradhtie pjesëmarrjen në kongresin e Lushnjës, i cili do të zhvendoste qeverinë e Durrësit, ai ishte antari i qeverisë Durrësit. Po prandaj po them, pa u marrë vesh me ta. Kjo që thjesht një ngarsh moral. Për këtë nuk ka asnjë arsye tjetër. Ajo ka qenë një luftë politike. Siç bëhet sot lufta politike, midis grupimeve politike, edhe në atë kohë ka qenë një përplasje politike midis grupimeve ende të paorganizuara politike, po ishin grupime të cilat i lidhte një e kaluare për bashkët, i lindin interesat për bashkëta, se akoma s'kemi lindjen e grupimeve reale politike të cilat fillojnë pas vitit 1921 në Shqipëri. Pra, Mustafa Kruaja ka qenë bashkë me antarët e qeverisë Durrësit, jo me të gjithë, ka qenë pjesë e një grupimi politik që donte që ta kishte ai iniciativën. Por të tjerët, duke filluar, nuk ka qenë Eshref Frashëri kryesori aty. Ty kryesor ka qenë edhe Abdi Toptani, ka qenë ky Aqif Pash Biçaku, kanë qenë pra një numër njerëzish që në atë kohë u vun në themelet e organizimit Kongresit të Lushnjës. Dhe rrethanat në cilat ndodhej Shqipëria i ndihmuan këta, u dhan mbështetje, sepse Shqipëria kërcënoi, coptoi. Projekti ishte në tavolinë. Pra,
Mustafaj në këtë kohë, qoftë për besnikërin ndaj qeverisë së Durrësit, pjesët cilës ishte, qoftë edhe për faktin se ai në luftën politike kërkonte që të dëgjohej ai dhe projekti i tij të respektohej, pra këtu ka përplasje, dhe nuk është vetë Mustafaj. Ju e dini që në Kongresin e Lushnjës nuk mori pjesë as edhe një emër tjetër i shquar mes të gjithë tjerëve. Edhe Luj Gurakuqi nuk uftuat merrte pjesë në Kongresin e Lushnjës. Pse? Se edhe Luj Gurakuqi në këtë kohë ishte bashkë, se kanë qenë miq apo jo, me Mustafa Krujin. Historikisht kanë qenë miq. Luj Gurakuqi me Mustafa Krujin kanë qenë miq dhe shpeshherë kanë qëndrime të përbashkëta. Ndihmojnë njëri tjetrin, mbështesin njëri tjetrin. Kjo është e vërtetë. Po, janë fakte historike. Pra, dhe kështu është puna e Kongresit të Lushnjës. Megjithatë, Mustafaj duket që beti mënjanuar, beti pakënaqur, dhe është ky momenti që ai largohet për ca kohë nga Shqipëria prapë. Apo jo? Ajo është tjetër, është më vonë. Më vonë, sepse desha të themi edhe një fakt tjetër, që qeveria e Lushnjës gjeti hasi vështirësi në fillim, sepse u pengua nga italianët e kujtë. Por ai që hapi rrugën për të hyrë në Tiranë, për të shukje Mustafa Kruja, që kjo nosha juve nuk e dini, ose nosha nuk e keni lexu. Por ai vendosi që të e pranoj atë autoritetin e qeverisë re dhe edhe bëri dorëzimet e qeverisë vjetër. Unë nuk kam parë në një dokument që ta vërtetoj këtë gjë. Por nuk ka rëndësi kjo. Rëndësi ka që Mustafaj pati një tërheqje nga politika për një dy vjetë, apo jo? Jo, Mustafaj vazhdoj jetën politike, sepse ishte deputet i Kosovës në parlamentin shqiptar. Po. Biles, juve e dini mirë, se bashkimi i shenjtë ka qenë krejtësisht nism e Mustafa Krujës, edhe ai nuk ishte asnjëherë, nuk ka pas një jetën e ti funksion ndarës në politikë, por ka po. Është munduar gjithmonë të ketë funksion përbashkues. E kuptoj. Gjithsesi, unë mendoj që Mustafa Kruja nga vitin 1925 deri në vitin 1939 ka qenë në emigracion. Po. Dhe emigracioni ai ishte bashkë me shumë të tjerë që njiheshin si grupime, se nuk ishte unik grupi apo jo, si grupime antizogiste. Po. Dhe Mustafa Kruja, nga gjithë dokumentacioni i atyre viteve, del qartë që ka qenë një nga përfaqësuesit MNZ të grupimit antizogist në emigracion. Po, ka qenë kryetari i grupit Zarës. Mustafa Kruja është qartësisht i vendosur si antizogist në gjithë këto vite. Po. Jemi dakord këtu? Po. Mashu. Dhe dokumentat janë të tilla. Bile ka një dokument tepër domethënës, tepër angazhues për Mustafajin dhe për bashkimin kombëtar. Ata janë futur në bisedime me Italinë, me përfaqësuesit e Mussolinit, për ta rrëzuar me dhunë Ahmet Zogun si mbret. Është dokumenti, pasi kanë bërë disa bisedime, është dokumenti që letra, vendimi, i thonë ata, i firmosur nga Mustafaj, i firmosur nga Ali Kryqëzyra, dhe nga Qazim Koculi, në emër të gjithëve, që i propozojnë italianëve që ne jemi antizogista, ne duam të arzojmë, duam një princ të Savojës në fronin e Shqipërisë. Ky është konkluzioni dhe u bën gati për të marrë pjesë. Italianët, për rrethanat që u krijuan, nuk e bën këtë projekt. Punuan shumë për ta bërë, bashkë me elementë të tjerë brenda Shqipërisë, siç ishte Jakoçi,
dhe ai Giro, instruktori italian, punuan, por Mussolini ndroi mendje pas shkurtit 1939-s. Dhe e la më njan këtë projekt të rëzimit të zogut me pjesmarjen e emigracionit politik. Të e tregojnë dokumentat. Ka dokumentat të tjerë. Ka dhe dokumentat tjerë që flasin për bisedat në mjetë Gjiros edhe Mustafa Kruvis dhe Ernesto Liqit që mbashin në emër të gjithë emigracionit. Po, pra. Dhe fjalët e fundit që i ka thënë Mustafa Kruja Gjiros, kanë qenë këto. Me këto që po në thoni juve, që doni, do të, ushtria italiane do të hynë në Shqipëri, për neve, zogu mund të mbretëroj edhe 100 vjetë të tjera. Këto kanë qenë fjalët që i ka thënë Gjiros. Edhe është mbyllë. Jo, nuk diskutojmë. Unë ajo që ka më bënë për shtypje, është që në kujtimet e ti, Mustafa Kruja, të shkruara pas luftës dytë botërore, në emigracion, në kujtimet e ti, ai, ndërkoj që ka qenë një antizogist i orëve të para, i reshtit parë, u bë prozogist, por ndryshon interpretimin e historisë me mënyrën se si ai ka dashur të justifikoj Ahmet Zogun pas luftës dytë botërore. Se tash kujt u besojmë, atyre që ka shkruar dhe ka vepruar për 15 vjet nga 25-a në 39-ën, apo atyre që ka shkruar pas luftës dytë botërore për Ahmet Zogun? Nuk shkojnë, janë kundërshtime njëra tjetër. Po, janë kundërshtime sepse si gjendja e Shqipërisë erdhi në një pikë të tillë që rreziku që mendohej që mund të vinte në Shqipëri ishte shumë më i madh se sa rreziku i cili e kishte përfshirë Shqipërinë në atë periudhë. Cili dhe ai dhe Mustafaj në 43-shin jo vetëm ai, po kishte edhe mjaft të tjerë. Gjatë asaj kohe ai ka jetuar 3 muaj në Shkodër mbas atentatit që i bën para se të shkojmë tek atentati i tetorit 43. Po. Po, para që kënë, Mustafa Kruja u bë kryeministri i dytë pas Shevqet Vrlacit, kryesoj qeverin e një vëndit të pushtuar si qishte Shqipëria. Dhe në terminologjin politike, kjo quhet qeveri kolaboracioniste, sepse i shërbeu pushtimit italianave. Pamërësisht, Mustafa Kruja ka qenë nacionalist par excellence. Është i dukshëm nacionalist. Ka qenë dhe antikomunist, edhe këtë, pa tjetër, është e dëshmuar. Por, kjo nuk do të thotë që raportet me pushtuesin, se mund t'jesh antikomunist dhe prap je antifashist. Shkojnë këto? Në praktikën, apo jo, edhe në përvojën evropiane. Se nuk ishin vetëm komunistët antifashist, po ishin dhe demokristianët, ishin dhe socialdemokratët, ishin dhe republikanët, që nuk ishin bindje komuniste, apo jo në Evropë. Pra, antifashizmi s'ka të bëjmë vetëm me komunizmin. Pra, mund të ishte, dhe këtu është një nga gabimet e së djathtës, për mendimin tim, shqiptare të kohës luftës, që ata ngatruan antifashizmin me komunizmin. Po ta kishin bërë që nacionalizmi të ishte edhe antifashist, nuk do kishte këtë fat që pati Shqipëria më vonë. Por këtu gabuan. Kemi një fatkeqësi në historinë tonë, sepse kemi pas problemin kombëtar. Problemi kombëtar që nga tetori i 1912-s është bërë zotë rusë në psikologjinë edhe në veprim e shtetit shqiptarë. Problemi kombëtar. E di. Dhe në funksion të problemit kombëtar, duhen parë të gjitha veprimet që janë bërë edhe gjatë luftës dytë botërore. Sepse neve na e bashkoi, na zgjidhën në një farë mënyre problemin kombëtar, pushtuesi. Prandaj, ky na detyroi që të jemi
në favor të tij, sepse ai na kishte zgjidhur këtë problem. Këtë tezë, kjo është pika, kanë trajtuar dhe kanë për të justifikuar qëndrimet e tyre edhe jo vetëm Mustafaj, se unë i kam lexuar ato çfarë ka shkruar, por edhe përfaqësues të Ballit Kombëtar i kanë trajtuar këto për të justifikuar bashkëpunimin me pushtusit, kanë nxjerrë tezën që pushtusit na bashkuan territoret shqiptare. Krijuan atë që u njohë me asociuar Shqipëri e Madhe. Po, apo jo? Po. Por ata Shqipëri etnike, etnike, po, e asociuar të thash Shqipëri etnike. Jam shumë dakord me ju ose Shqipëri natyrale. Dhe çfarë ndodh? Këta ishin njerëz me ndërgjegje politike të lartë, njerëz intelektual me gjithë. Dhe këta i ndiqnin zhvillimet ndërkombëtare. Ata e dinin çfarë ishte vendosur në kartën e Atlantikut në gusht 1941 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe. Edhe ata, kishin kundërshtuar. Edhe kishin kundërshtuar, kishin dalë kundër. Ata e dinin që karta e Kombet e Bashkuara që krijuan në janar të vitit 1942, deklarata, çfarë thoshte për territoret e pushtuara, që nuk do njiheshin territoret e pushtuara, se do të respektoj parimi vendosjes së kombeve. Kjo shpreket. E vetë qeverisjes, diku e vetë qeverisjes, diku e vetë vendosjes, pra nuk do të njiheshin këto pushtime. U quajtën të padrejta dhe si që ndodhi në realitet, pas luftës dytë botërore, zhvillimet erdhën ndryshe, sepse u krijuan, u morën vendime të tjera, apo jo, me pak fjalë. Pra, këta e dinin. Mustafa Kruja nuk ishte njëri që nuk e kuptonte politikën. E kuptonte shumë mirë. Por, ai endoqi vijën e tij politike, e quajti më të arsyeshme, edhe për karrierën e tij politike, edhe kështu e mendoj... Jo për karrierën, jo, për interesat e Shqipërisë. Mirë. Interesat e Shqipërisë ishin që ato toka që ju bashkuan Shqipërisë në 21-shin, të rrueshin se të ishte e drejta jonë, e mohuar në 1913. Shumë e drejtës, por ato nuk mund të rrueshin nga fashizmi, nga pushtimi fashizmit. Sepse, ju thash, ata që fituan luftën, dhe që dihe që do të fitonin luftën, kishin marrë vendimet të tjera dhe mençuria e këtyre njerëzve që kanë bërë shumë vepra pozitive, në një moment të tillë, si që ishte lufta e dytë botërore, gabuan. Nuk është turp të pranosh që në një moment caktuar ke gabuar. Ashtu si që ke bërë veprime të mira në momentet të tjera të jetës, në një moment tjetër gabuan. Dhe vjen momenti dhe unë dua ta teleshikusit të përqëndrojnë të kjo fotografi, Mustafa Kruja këtu është në fotografi në gusht të vitit 1924 me nipin e ti, nip i ti quhej Eugen, është pikërisht ky nip që unë kam përballë, Eugen Merlika, dhe është një fotografi shumë domethënëse, sepse është momenti fundit kur Mustafa Kruja ndahet me nipin e ti dhe nuk do të ketë më mundësi që ta kontaktoj të shikoj, sikurse edhe nipi i vogël që tashi është në moshë madhore këtu për Ballmeje, është në plak, tashi. nuk arriti që ta takoj më gjyshin e ti përveç se në një korespondence, në një letre, dhe kjo është historia shqiptare, kjo është dramë, në historinë shqiptare ka shumë drama, dhe kjo këtu, çka ka ndodhur, edhe këtu që ju kam përballë, kjo është dramë. Dramë e shkaktuar edhe nga regjimi komunist që erdhi në pushtet, që i ndau njerëzit. Pavarësisht nga gabimet mund i kishin bërë, kishin një çmim, do të paguonin të tjerët, po jo familjet, jo trashëgimtarët, jo ajo e famshme e luftë e klasave që të ndau ty nga gjyshi edhe shumë e shumë të tjerë nga të afërmit e ty. Që më bari të jetoj për 47 vjet në kampet e internimit edhe në burg. Ne të urojmë të kesh jetë të gjatë edhe shëndet
Unë të falenderoj që unë do të mbashkë sot për të folur për Mustafa Krujën, për gjyshin tënë dhe për një nga personalitetet e historisë shqiptare. Më vjen keq që nuk kemi kohë më shumë se oraret janë të kufizuara. Falenderoj shumë, profesor. Ju uroj shëndet dhe gjithë të mirë.